Shkojmë dhe shtegu i shëndetit i cili është bërë në Pej, është krijuar atje. Do të flasim edhe për përgatitjet e festivalit të parë në Kosovë, që është Peja Outdoor Tourism. E që vërtet me i nxjerr njerëzit jashtë është bërë shumë vështirë. A krankove të fundit, a? Sidomos fëmijët. Përpara ka qenë e vështirë me i fut brenda, ndërkohë që tash është e vështirë me i nxjerr jashtë. Po, do të nxjerr, por është ajo bota jashtë. Do të pas shumë atraktive atë aktivitet. Po pëlqen shtegu, emri shtegu, sidomos shtegu i shëndetit edhe po se që veç nga kjo e kuptojmë sa e rëndësishëm është ai shteg, edhe sa e rëndësishëm është, se thon aktiviteti në natyrë në përgjithësi, ja njerëzit që kanë vullnet që dalin vrapojnë qysh në orët e para të ditës edhe thjesht nuk gjejnë shfitimin e koti. Shfitimin mundi me gjithë sa dojmë, po mandej zgjidhja është aty, veç vara cilin po e zgjedhin. Flora ka shku tashmë në Pej, është bashkë te shtegu edhe na tregon më tepër për këtë aktivitet edhe për shtegun edhe për këtë festival në parë, që është shumë interesant. Po Flor, përshëndetje njëherë, Flor. Përshëndetje edhe njëherë edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit, ashtu si që thate edhe ju, tashme jemi të kështegu i shëndetit në Pej, një shteg i veçant i cili gjindet në mesin e gjitha këtyre pemëve, këti gjelbrimi, një ajre të pastër që shfrytëzohet nga qytetarët, qoftë për ecje, qoftë për vrapim. Mirë po, sigurisht me shumë detaje, do na jap Raif Gjikolli, udhëheqës i shoqatës bjeshkatare alpiniste Gjeravica, me cilën pas kësaj teme do të diskutojmë edhe për një tem tjetër, rreth festivalit të parë në Kosovë, Peja Outdoor Tourism. Mirë më ngjesi së pari, zotri Gjikolli. Mirë më ngjesi, mirë se keni ardhur në këto bukuritë të Pejës. Faleminderit shumë, është kënaqësi sepse të paktën më shkrit, po i furnizoj me këto ajrin e pastër. Të marrin një frymë ndryshe krahasuar me ato ditë të tjera që i kemi. Ajri i bukur, bjeshkët të bukura të Pejës, e veçanta e këtij shtegu të shëndetit, cili është? E veçanta e këtij shtegu të shëndetit është se fillon nga parku Karagash dhe përfundon tek Teshara, siç e njohim në Pej. Ka gjatësi diku afër 3 km e gjys, është shumë i frekuentuar nga qytetarët e Pejës, po ashtu edhe nga turistët e huaj, po e veçanta këtij shtegi se si vjetër zbor lidhja e shtegut të shëndetit me shtegun e Lumbardhit, i cili është në punim i sipër. Shtegu Lumbardhit fillon nga ura e bardh afër visitors center në perëndim të Pejës, apo si njihet te Patrikana Pejës, dhe ka me vazhduar deri në fund të qytetit në fshatrat. Po qesë, ashtu është plani, edhe atje me ndohet mu bo një liqej i malë, dhe me thonë, kjo shtegu një mbadit ka gjatësi diko afer 2-13 km, kur përfundohet në tërsi, është ku punuar në pjesë kryesore të qytetit, ku du të falenderoj shumë kryetarin e komunës e Pejës, që ka borë një pun të atashme, kjo ka qenë ëndër e gjeneratave, shumë gjeneratave në Pejë, po kjo plan po realizohet. Pra këtu jemi në shtegun e shëndetit, kjo pjesë i ka afër 3 km, është e veçantë sepse gjatë rrugës ka shumë vend pushime, po ashtu mund të lidhet edhe me shtigjet malore, që fillojnë lartësia mbitetare këtu është afër diku 530 metra, prej këtu mund të shkojmë në gjitha pikat që i kemi, që së quhet Maja Çfolës, që është 2460 metra, edhe nga ato pika mund të lidhëm me shtigjet që janë ndërkombëtare, që kanë sjellë turizëm në Pej, mund të lidhëm me Pikso Balkan, me Via Dinarica dhe me shtum shtigjet e tjera. Pra, mund nga këtu nëse startojmë nga qyteti Pejës, mund të lidhëm edhe me shtetin e Malit të Zi edhe të Shqipnisë, që quhet pika Trekufirit. Maja Trekufirit. Po, tek pjesa e shtegut të shëndetit, përveç pikave ku qytetarët mund të ndalin edhe të pushojnë pak, ka edhe krua ku ata mund të pinë edhe ujt të pastër të bishkëve të rrugovës që vjen. Po, ashtu Flora, ti ke dëshmitare në rastit vetë, i pave se sa qytetarët shkojnë të furnizohen me ujt, quhet Kroni Portokocit, është i ndërtuar diku mbas luftës së parë botënore, ky ka qenë shteg i vjetër shumë, po para 10 viteve, 12 viteve me investimet e komunës së Pejës, është bërë shtegu i kalueshëm për të gjitha që shfrytëzohet prej ecjeve, për njerëz që ecin, që vrapojnë, po ashtu edhe me ciklizëm. Shtegu është i frekuentuar shumë edhe gjatë natës, sepse ka ndryshim në të gjitha pjesët që mundin me vrejt.
dhe sigurisht kjo ndikon shumë mirë për shëndetin përderisa e shfrytëzojnë pom gjenerata të ndryshme nga orët e hershme të mëngjesit dhe thatë që edhe në mbrëmje frekuentohet, është një mundësi e mirë që dalin ndoshta edhe fëmijët të marrin këtë ajër në pastër. Ne ishim tek pjesa poshtë, tash jemi më lart ndoshta nuk e di sa mund të duket nga ky vend ku jam unë po e shohim të thotë edhe lumbardhën është ajo zhurma që ta krijon një qetësi në kroha sigurisht edhe benefiteve të tjera që e bën qoftë edhe ecja vrapimi apo edhe ciklizmi. Na thamë edhe shtegu shëndetit e ka një përpasi që të në kohën është buzë lumbardhit të pejes, është në nërësima të lartë, kurse ky shtegu i lumbardhit është mune cep të lumbardhit. Shtigje të komplituara dhe sigurisht përveç që qytetarëve të anës e pejës. Keni po apër dërisa ju një ndoshta edhe të theqës i shuqatët pjeshkatorë alpiniste Gjeravica, edhe qytetarë të vendeve tjera që vinë dhe frekuentojnë për dërisa e thatë edhe lidhjen se nga bëhet me këtë shteg. Florën, në të kësha sugjeru, veç një gjysore me qëndru, kemi me hasën turistë të huaj. Së po foli për Kosovë ose Shqipnia rajon, po sigurt, në gjithdo një orë mundesh me pas turistë të shtetëve të huaj, shtetët të bashkimit të Apian, tash kanë filluar edhe vitin e kalum këmë pasë edhe musafirën nga Kina, nga Afrika, nga Amerika, turizmi në pej shumë ka evolvu, edhe gjithdo vizitor që vjen që e ka ditën që qëndra në pej, është e pa mundur mos me të bo këtë shtek këtu me do një shtek shëndetit. Në gjithë shtekit shëndetit në do pjesë ka edhe pajisje për ushtrime, fitness të jashtëm, ato falë komunës kena bo një projekt edhe i kemë vendosur nështë në pjesën të bazeni. Gjatë verës, generatat e vjetrat e pjesë, gjithë verën e kanë kaluar në atë pjesë të bazeni. Shtegi shëndetit kalon në përskej bazenit dhe aty unë si ri kam kaluar rinin aty, aty kemë vendosur edhe ushtrimet fitness të jashtëm që shumë frekuentohet prej po me edhe këtu në shtek vrapusë dhe që dalin me nxez me vrapurë. Daj edhe mërtime është shtegu i shëndetit. Zotre Gjikolli, përveç kësaj pjesët të bukur që e ka peja, tash më pejës nga data 24, 25, 26, do t'i shtohet edhe një ngjyrë tjetër, parësue se do të organizohet edhe festivali i parë në Kosovë, Peja Outdoor Tourism. Qka përfqin këj festival? Festivali, unë merëm ofër diku 15 vite me bleshkatari aktive. Edhe kemi jeni organizator tashmë i festivalit. Po, kemi PEN e kemi ngritur në atë stadin e turizmit, PEA Prinsi, qyteti turizmit Kosovë. Si pas agencionit e statistikave të Kosovës, vitin e kaluar PEA ka pasur 563.000 vizitorë, që do me thonë jemi një qyteti parë me turizm. Kjo falë punëve që kemi borë me këto shtigje, me këto turizmin avanturës, si që janë via ferrata, zipline, në gjitjet, ecjet, edhe basi kemi pa që kemi arritur gjitha këto nivele me turizm, kemi pa që i pesim mungon një festivali turizmit. Po festivali ka lindur në kuadrë të një projekti ku jam angazhuar, është projekti Cross Border me Malin e Zi, që u veshët nga Reja, Prishtina dhe Gjeravica në Pej, aty kemi pasur një buxhet për një festival. Buxheti ka qenë shumë i vogël, pas disa konsultive me shoqatat e pesë që jemi aktive në këto aktivitete, kemi vendosur që t'i japim një frymë qytetit dhe vendosim me bo festivalin e Peja Outdoor Tourism Festival. Kjo karakterizon Peja, kemi më menduar që gjdo vit në fund të majt të bëhet hapja që turizmit në qytetin e pejës. Edhe kur i kemi përmend këto ide, kanë hasur në mirë kuptim, si nga institucionet publike dhe private, që du me falemndëru shumë, gjitha kompanitë e pejës që na kanë përkrahur po hamendje në këtë festival. Sigurisht, sepse përderisa është hera parë, zotë Rigjikolli, i kene mënduar edhe detajet më të vogla që t'jeti kompletuar dhe përgjatë këtyre 3 ditëve, do t'ket shumë aktivitete me cilët gjitha ta pjesëmarrës, gjitha ta vizitorë, gjitha ta turistë, të cilët do i bashkan gjitë në këti festivali, kanë se qka të shohen, kanë me qka dhe të arktohen, kanë edhe qka shumë më thojnë. Unë i fitoj të gjithë që në ndjekin në rjetës sociale, jemi në Instagram dhe Facebook, Peja Outdoor Festival, aty kemi ditët e kaluar, kemi plasuar edhe disa thirje për të gjithë musafirët e Kosovës, trajonit edhe të Evropës që të bashkan gjithë në këtë festival. Festivali ka laramani të aktiviteteve, fillon me datën 24, datën 24 është ditë e premte, ku kemi menduar në festival, dita e premte do tjetë ditë e konferencave, do të hapen me një konferencë
ku do të ketë disa panele diskutimi, ka panel për turizmin, ka panel për mjedisin, se në njëkosisht mundohem që me zhvillu turizmin, po me rujt mjedisin. Sigurisht. Edhe basi sajt, diku në orën 7-net në galerinë e arteve, gjitha shoqatat e PE-s që merren me aktivitetet outdoor, kanë një ekspozit që do të promovojnë vlerën, unë du me të cekë se nga shoqata Gjeravica që vitë, datën nga vitin 1928, ka një bagazh, një arhiv shumë të male, aty kemi vendosur mi shpalos disa detaje të shoqatës tonë, që është shoqatat më të vjetra në ish Jugoslavi, dhe ka qenë nam, edhe po mendohem atë tradit shoqatës me mbajtë dhe sot dhe këtë sajdite. Kurse ditët e shtundë dhe të djele janë me aktivitete outdoor, duke filluar nga ecjet, nxitjet në shkambi, via ferratat, zipline, kajak, ture kulturore qytet. Do të jenë terrene të përshtatshme për ata të cilët nuk i kanë përjetuar më herët këto aventura? Janë shumë të përshtatshme, jemi munduar se Peja, maja më e lartë në qytetin e Pejës është Guri Kuq që gjendet në drejtim të rrugëve, se ka lartësi 2522 metra. Ajo është aktivitet mas fidus, po në krasë sajna kene në edhe aktivitete edhe diku 5 ecje tjera që jonë për të gjitha moshat. Po ashtu kemi edhe vrap malor, që vitin ashëm me disa projekte që kemi duke bërë, kemi mi bërë tri shtigjet, sky running, trail running dhe vertical running, që asë një qytet zbesoj në Evropë që i mundëson nga sheshi qytetit mi zhvillu këto aktivitetet. E peja të epket mundësi mi pas gjitha këtu nga qandra qytetit munisë dhe mi arritë të gjithët. Ata onë me knasim burna për këtë qytet, se përbreni edhe vetë e kemi qasjen nga qytetin, nga rruga të nxitëm në malë dhe të bojmë aktivitetet që jonë të rala që i bojnë në shtetet tjera, nga qyteti. Sigurisht, dhe përveç kësoj, ne përpara intervistet e diskutum që janë edhe disa emrat të njohur që kanë kontribu jo vetëm për qytetin e Pejës, mirë po i kanë kontribu gjithë Kosovës jashtë vendit dhe janë pjesë e këti festivali. Po, kështu në Emburën kemi tri medalje olimpike që i vinë mund nga qyteti PES, ku du mi falemëndru shumë vajzat nga klubi IPON, si dhe trajnerin e tynë dhe Driton Kuka, kur kam biseduar me Dritonin, kam tregu, Driton, përbojmë këtë festival kështu, ta Raif po të përgëzoj, dhe logarit mund shka duash se e di që farë punë bënë ti, edhe më ka thonë, jemi një përgaditje për olimpiadë në Francë që ka më bajtë në Korek, dhe one mund me të vajzat, me këto fituset, me bo ka një thirje për marrë me vizitu qytetin e PES. Po ashtu e kemi edhe Mrika Nikshin, që është femna me e re në botë, që vjen nga shoqata peshkatore Gjeravica, që kanë gjitur 7 majet e 7 kontinente në botë, edhe ajo është pjesë e festivalit, është pjesë e stafit, kështu që juftojtë gjithve, unë bashkan gjitë këtë festival. Dumi faremdrua dhe bashkëpunëtor që jenë të marë tonë kohën, si kolekte mi që i kam në zyre Elin, Sokonin dhe Hanën, po ashtu dumi faremdrua dhe zyre në turizmit në Pej dhe drejtërinë e zhvillimit ekonomik, si pa vërtytin edhe blertin nuk është i mujtë mi bo këto sende, dumi faremdrua krejtë shoqatat dhe krejtë bizniset e Pejës që po na përkrojnë për këtë festival, që ka me qenë dishka, ta provojmë herë a parë, po ndoshta mundë me gabu herën e parë, po vitin arshëm. Sigurisht, me shpresën që ky festival është tashme edicioni parë, mirë po të vazhdoj edhe në vitet e ardhme dhe të bëhet një tradit e organizimet të një festivalit të tjilë, sepse në këtë formë do kontribohet, do ipet më shumë edhe për qytetarët e Pejës, qytetarët jashtë Pejës, për turist edhe jashtë vende, do promovohet edhe më shumë turizmi i asaj se qka ofron Kosova, më saktësisht edhe Peja. Unë ju falenderoj shumë për gjitha informacionet që sot i keni dhënë qofë për Shtegun e Shëndetit edhe për festivalin që kanë bitur edhe pak ditë kur edhe do të filloj, uroj që t'ju shkoj sa më mbarë dhe shihemi tek ditët e festivalit, sigurisht. Faleminderit shumë, ju mirëpresim. Faleminderit. Peja është mikpritëse edhe jeni të mirësuar gjithë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Pra, kështu mësuat më shumë edhe për Shtegun e Shëndetit, një shteg që vetë nga emri e të regon edhe rëndësin dhe veçantin që e ka. Ndoshta nuk dëgjohet për mes mikrofonit që e ka mirë, po edhe kjo zhurma e lumbardit të jep një qëtësi, janë edhe cicerimat e zogjve, është kjo qëtësia e kësaj pjese, tashme për pak dit ofrohet
për qytetarët, për vizitorët, për ardhdashësit, për personat e cilët e duan natyrën, edhe festivali që e tham do të thotë për herë të parë organizohet Peja Outdoor Tourism nga data 24, 25 dhe 26 maj. Unë me kaq po e përfundoj këtë linjë drejt për drejt nga Peja dhe linjën po e kaloj në studio.